Përshëndetje për të gjithë nderuar shikues, është edicioni Lajmeve i orës 16:30 në News24. Në lajme do të ndiqni. Prokurorët e prokurorisë së posaçme u betuan sot para presidentit Meta një ditë para se SPAK të filloj punën. Prokurori Arben Kraja u zgjodh me 6 vota nga KDP si drejtuesi kësaj prokurorie, e cila do të zëvendësojë prokurorinë e krimeve të rënda. Shtetet e Bashkuara përshëndesin me entuziazëm ngritjen e SPAK-ut dhe sigurojnë se kjo strukturë do të vërë para drejtësisë zyrtar dhe kriminal deri më sot të paprekshëm, ndërsa Bashkimi Evropian e vlerëson një moment me rëndësi për reformën në drejtësi. Edhe Partia Demokratike e përshëndet SPAK-un dhe shpreson që kjo prokurori të hetojë krimin që ka mbështetje qeveritare. Ndërkaq, një ditë pas dënimit Ervin Salianit bashambledh kryesin dhe grupin e ish-deputetëve. 3 viktima janë shënuar sot pas sherreve ordinere në Patos dhe në Korçë. Gardiani i burgut vret me armë 2 të rinj pas një sherri në Patos, ndërsa një 45 vjeçar në mborje të Korçës vdiq i goditur me thik. Pushohet çështja në ngarkim të Ergys Faslis, njërit prej të akuzuarve si pjesëtar i një organizate terroriste që do të kryente sulm në ndeshjen Shqipëri-Izrael. Pas 4 vitesh, prokuroria vërtetoi se akuzat ishin të pabazuara ligjërisht. Policia italiane ka çmontuar një pjesë të grupit mafioz Ndrangheta të Kalabrisë, duke vënë në pranga mbi 300 persona, mes tyre zyrtar të lartë të shtetit dhe politikanë akuzuar për vrasje, korrupsion e pastrim parash. Ngjarje historike në Shtetet e Bashkuara, Dhoma e përfaqësuesve e Kongresit Amerikan miratoi 2 akuza për shkarkimin e presidentit Trump, ndërsa Senati do të votojë në janar. Trump akuzohet se i ka kërkuar presidentit Ukrainas të hetojë djalin e rivalit të tij Joe Biden për korrupsion. Ju njoh tani për më gjërësisht. Prokurorët e prokurorisë së posaçme u betuan sot para presidentit Meta një ditë para se SPAK të fillojë punën. Prokurori Arben Kraja u zgjodh me 6 vota nga KLP si drejtuesi i kësaj prokurorie, e cila do të zëvendësojë prokurorinë e krimeve të rënda. Ne patëm bekimin në një prurje shumë të mirë, qoftë nga ana sasiore, qoftë nga ana cilësore, kandidat për postin e drejtuesit, por ishte një bekim që shumë shpejt na ballafaqoi me një vështirësi të shtuar, në fakt, sa i takon vendimit ton. Ne analizuam kandidaturat përkundrejt atyre 7 kriterëve, 7 standardeve për cilat jemi të shqetësuar paraprakisht. Me këtë vendim që marrim sot, ne vendosim që tu është burin e fundit në mozaikun e SPAK-ut, që nga ky moment roli i Këshillit të Prokurorisë në raport me këtë strukturë të rëndësishme ndryshon, merr trajtën e një garanti të pavarësisë të SPAK-ut, merr trajtën e një garanti të suksesit të kësaj organizate të re, natyrisht që tani fjala është për ta, mbështetur në nenin 148.3 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Në nenin 52 të ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Në nenin 15 të ligjit për organizimin dhe funksionimin e institucioneve për të kuftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, si dhe në nenin 20 të rregullores mbi kriteret dhe procedurën për ngritjen e detyrë të prokurorëve pranë prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, si dhe lartë drejtësisë të prokurorisë vendosi: Zoti Arben Kraja emërohet drejtues i prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. 8 prokurorët e strukturës së posaçme, njohur si SPAK, u betuan sot përpara presidentit të Republikës Ilir Meta. Prokurorët e parë të SPAK me një mandat 9 vjeçar, pa të drejtë riemërimi, janë Altin Dumani, Arben Kraja, Behar Dibra, Edvin Kondili, Elida Çelami Kaçkini, Enet Nakuçi, Enkelida Milolani dhe Klodian Braho. Prokuroria e posaçme antikorrupsion është struktura e posaçme që do të hetojë dhe çojë në gjykatë dosjet e korrupsionit dhe krimit organizuar, dhe me krimin e saj zhbëhet gjykata e krimeve të rënda. Pas betimit të prokurorëve tek presidenti, Ambasada Amerikane në Tiranë dhe ambasadori BE-s kanë përshëndetur ngritjen e kësaj strukture. Nga dita e sotme, Shqipëria ka një organ prokurorësh të angazhuar për të identifikuar, hetuar dhe vënë përpara drejtësisë zyrtar të kaluar apo aktual dhe bos të krimit, individ që në kohët e vjetra janë konsideruar si të paprekshëm.
Ndërsa Shqipëria nis një fazë të re të zhvillimit të saj demokratik dhe ligjor, Shtetet e Bashkuara do të mbeten një partner i palëkundur në mbështetje të SPAK edhe të gjithë atyre që kërkojnë t'i japin fund pandëshkueshmërisë dhe të sjellin drejtësi për popullin shqiptar, shkruan ambasada amerikane në Facebook. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Soreka, i tha se sot është një tjetër moment i rëndësishëm për zbatimin e reformës në drejtësi, u shpreh ai. Opozita jashtëparlamentare përshëndet fillimin e punës së SPAK-ut dhe mbështet funksionimin e pavarur të kësaj strukture. Partia Demokratike shpreh vullnetin për t'i dhënë besim dhe për të mos paragjykuar asnjë prej prokurorëve në përbërjet e kësaj strukture, pavarësisht vendimeve të disa prej tyre në të shkuarën. Për Selim Blu është koha që prokurorët të ngrihen në lartësinë e detyrës dhe të përmbushin pritshmërinë e qytetarëve shqiptar për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë së krimit të organizuar, promovuesve të kriminalëve në politikë dhe zyrtarëve të korruptuar. Edhe për LSI-n, fillimi i aktivitetit të SPAK-ut është moment shpresëdhënës se në Shqipëri do të nisë seriozisht puna për ndëshkimin e pandëshkueshmërisë edhe për sundimin e ligjit. Ngritja e strukturës së posaçme dhe byrosë së hetimit, thuhet në deklaratën e LSI-s, do të sjellë një erë të re në garantimin e sigurisë juridike për qytetarët e thjeshtë edhe për barazim përpara ligjit. Koha e të fortëve kriminalëve me pushtet apo të mbrojtur nga pushteti ka mbaruar, thuhet në reagimin e LSI-s. Dy partitë opozitare përshëndetën në reagimin e tyre angazhimin e partnerëve të ndërkombëtar, Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Një krim i dyfisht ndodhi këtë tente pranë qendrës shëndetësore të Patosit. 2 të rinj u vranë pas një sherrri me një të tretë për motive të dobta. Nga plumbat e armës Martin Skëndajt, gardian i burgut të Fierit, humbën jetën Elis Kapaj, 22 vjeç, dhe Manol Rapaj, 26 vjeç. Gardiani u arrestua nga policia pak minuta pas ngjarjes. 2 të rinj u vranë në oborrin e poliklinikës së Patosit pas një konflikti fizik që nisi brenda ambienteve të saj dhe degeneroi deri në përdorimin e armës së zjarrit. Ngjarja e rëndë u shënua gjatë mesditës kur në poliklinik ndodheshin mjaft qytetar, mes të cilëve shkaktoi frikë dhe ju rrezikoi jetën. Gardiani i burgut të Fierit, 22 vjeçari Martin Skëndaj, qëlloi me armën e zjarrit që mbante me vete mbi Elis Kapaj, banues në fshatin Kashisht, dhe 26 vjeçarin Manol Rapaj, banues në Kuqar. Plumbat i shkaktuan vdekjen e menjëhershme 22 vjeçarit Elis Kapaj, ndërsa shoku i tij 26 vjeçari Rapaj ndërroi jetë pak pasi u transportuar në spital. 3 personat që u konfliktuan me njëri tjetrin besohet se u hasën rastësisht në ambientet e brendshme të poliklinikës, ku dhe nisi fizikisht përplasja. Motivet familjare kanë çuar në një konflikt që ka përfunduar me 2 viktima pranë poliklinikës së qytetit të Patosit. Ngjarja ka nisur brenda saj, e më pas autori e ka finalizuar atë në oborrin e poliklinikës Patosit. 3 ditë më parë, 26 vjeçari Manol Rapaj kishte bërë kallëzim në policinë e Fierit pasi kishte marrë kërcënim nga 22 vjeçari Martin Skëndaj dhe babai i tij, të cilët kishin shkuar në banesë dhe kanë debatuar pasi pretendonin se u kishte ngacmuar motrën. Në kallëzimin e tij në policinë e Fierit, Manol Rapaj kishte thënë se Martin Skëndaj dhe babai i tij kishin patur mjete prerëse me vete. Sipas policisë, materialet u referuan në prokurorinë e Fierit. Dyshohet se një lidhje intime mes Manol Rapaj dhe motrës së Martin Skëndajt ka qenë shkaku i konfliktit i cili u shndrua në një tragjedi këtë të njëjtë. Pas krimit, 22 vjeçari Skëndaj tentoi të largohet nga vendi i ngjarjes, por u prangos nga policia dhe u sekuestrua arma e krimit. Familja Rapaj dhe Skëndaj janë fshinj të afërt me njëri tjetrin në fshatin Kuqar të Patosit. Një tjetër vrasje ndodhi sot në fshatin Borjet Korçës. 45 vjeçari Flamur Duçi u qellua për vdekje me thik pranë lokalit të tij. Për të fshehur gjurmët, autorët tentuan të djegin trupin e viktimës duke i hedhur benzinë dhe i vënë flakën. Pistat e grabitjes dhe konfliktet brenda familjes janë dyshimet ku po heton policia. Një 45 vjeçar është vrarë me thik dhe është lyer me benzinë për t'u djegur nga vrasësit e tij në fshatin Borje të Korçës. Ishin banorë të zonës të cilët mëngjesin e sejnte se gjetën të pajet trupin e bashkëfshatarit të tyre Flamur Duçi pranë lokalit të tij
Nga hetimet paraprake mësohet se herët në mëngjes, Duci kishte shkuar si zakonisht në lokalin e tij dhe më pas aty kishin bërritur disa persona. Me këta të fundit, Duci kishte patur një konflikt, motivet e të cilit ende nuk dihen. Pas sherrit kishin dalë jashtë ambienteve të lokalit dhe personat që ende nuk janë identifikuar nga policia i qelluan disa herë pranë zemrës Ducit, me thikën që morën nga banaku i lokalit të tij. Pas kësaj autorët për të fshehur gjurmët e krimit tentuan edhe të djegin trupin e 45 vjeçarit. Ata e kanë spërkatur me benzinë dhe më pas i vun flakën, duke i shkaktuar djegje të mëdha, por trupi nuk ishte djegur plotësisht. Banorët e fshatit thonë se 45 vjeçari Flamur Duci nuk njihej si njëri problematik. Ai ishte i divorcuar dhe jetonte i vetëm prej disa vitesh. Ende nuk dihen autorët dhe motivet e krimit, ndërsa një nga pistat ku po heton policia është ajo e grabitjes, duke mos përjashtuar edhe konfliktet brenda familjes. Mes të shoqëruarve në polici janë edhe familjarët e ish-bashkëshortes së 45 vjeçarit, deklaratat e të cilëve mund të hedhin dritë rreth krimit të rënd. Ish-prokuroria e krimeve të rënda ka pushuar çështje në ngarkim të Argys Faslis, njërit prej të akuzuarve si pjesëtar një organizate terroriste. Plot 4 vite janë dashur prokurorisë për të vërtetuar se akuzat e ngritura ndaj 33 vjeçarit dhe personave të tjerë kanë qenë të pabazuara ligjërisht. Lajmi për pushimin e çështjes është bërë i ditur nga ish-drejtuesja e këtij institucioni tashmë të shkrirë në kuadër të reformës në drejtësi Donika Prela. Personat e arrestuar në nëntorin e 2017 në qytetin e Shkodrës u akuzuan nga prokuroria e krimeve të rënda për vepra me qëllime terroriste, kanosje për kryerjen e veprave me qëllime terroriste, si edhe pjesëmarrëse në organizatë terroriste. Por vetëm pas një viti të vuajtjes së dënimit, ish-prokurori çështjes Eugen Beci kërkoi ndryshimin e masës së sigurisë për të ndaluarit si pasojë mungesës së provave nga arrest në burg në arrest shtëpie. Kërkesë kjo e miratuar nga gjykata pas 2 viteve në arrest shtëpie. Tashmë organi i akuzës pushoi çështje në ngarkim 2 shkodranëve. Në nëntor të 2017-s, 4 persona, 2 prej të cilëve shkodranë dhe 2 shtetas kosovar, u arrestuan në qytetin e Shkodrës pasi u dyshuan se po planifikonin sulm me eksploziv në stadiumin Loro Buriqi gjatë ndeshjes Shqipëri-Izrael, akuzë e cila jo vetëm që nuk u provua, por rezultoi e pavërtet. Italia do të jetë në vijën e parë në mbledhjen e fondeve nga vendet e Bashkimit Evropian për rindërtimin e Shqipërisë të prekur nga tërmeti i 26 nëntorit. Deklarata vjen nga kryeministri italian Giuseppe Conte gjatë takimit të nismës së Europës Qendrore në Rom, ku mori pjesë edhe kryeministri Edi Rama. Nga kryeqyteti italian në Roma, ku zhvillua samiti i vendeve të nismës së Europës Qendrore në solidaritet të Shqipërisë për rindërtim pas tërmetit të 26 nëntorit, kryeministri Edi Rama mori mbështetjen e homologut italian Giuseppe Conte. Una solidarietà che vi invito a manifestare. Ju ftoj në solidaritet për Shqipërinë mike e prekur kohët e fundit nga tërmetet e shumta e të forta. Shqipëria nuk mundet e nuk duhet të lihet vetëm në këtë situatë të vështirë që shkaktojnë mbi 50 viktima, mbi 900 të plagosur e ku mijëra qytetarë mbeten pa shtëpi. Ju kërkoj të kontribuoni për fondin e rindërtimit, për të cilin kemi folur edhe në takimin e fundit të Këshillit Evropian dhe kemi arritur në përfundimin se do të zhvillohet një konferencë donatërësh dhe Italia në këtë iniciativë do të jetë në vit të parë. Kreu i qeverisë shqiptare vlerësoi kontributin për rindërtimin e vendit i prekur nga tërmeti shkatrues, mbështetje të cilën Rama tha se e pati nga zyrtar të lartë të Komisionit Evropian. Reagimi i përgjithshëm është konstant dhe pozitiv. Unë pata edhe mbrëm takimin me Komisionin e ri për zgjerimin, i cili është angazhuar dhe personalisht së bashku me presidentin e Komisionit për të çuar përpara organizimin e konferencës. Do të arrijmë të realizojmë një shembull domethënës të vizionit, të vendosmërisë edhe të ambicjes për Shqipërinë që duam. Megjithse vendi përjeton situatë të rëndë pas tërmetit, integrimi evropian mbetet prioritet. Rama tha se Europa nuk bën dot pa vendet e Ballkanit Perëndimor, pavarësisht këndvështrimit të skeptikëve brenda saj. L'Albania sta lì
Shqipëria pret prej mira vitesh, por duhet kuptuar se antarësimi në Bashkimin Evropian nuk është vetëm për Shqipërinë, por edhe për Europën. Europa ka nevojë për Ballkanin Perëndimor, sikundër dhe Ballkani Perëndimor ka nevojë për Europën. Këtë e ka kuptuar Italia dhe të tjerë, por jo të gjithë. Durim, presidenti Macron ka këndvështrimin e tij dhe mendoj se duhet të jemi të hapur dhe të kuptojmë se ai ka këndvështrimin e tij. Por ajo që duhet kuptuar më mirë është se problemi nuk qëndron me vendet e Ballkanit. Problemi është tek funksionimi i vetë Europës. Presidenti Ilir Meta priti sot në një takim ish deputetin Ervin Saliani për të njohur nga afër me shqetësimet e tij në lidhje me cënimin e procesit e rregullt ligjor në çështjen gjyqësore penale që po zhvillohet në ngarkim të tij. Gjatë këtij takimi presidenti Meta theksoi se mbron parimin kushtetues se kushdo që akuzohet penalisht prezumohet i pafajshëm derisa në ngarkim të tij nuk ka një vendim gjyqësor të formës së prerë. Kreu i shtetit e inkurajoi Salianin që të mos humbas besimin tek drejtësia dhe të vijojë të ndjek të gjitha rrugët dhe mjetet procedurale ligjore në mbrojtje të drejtave të tij. Presidenti Meta theksoi rëndësinë që procesi gjyqësor ka nisur të zhvillohet në mënyrë të pavarur dhe objektive. Kreu i shtetit e garantoi Salianin se do të ndjek me vëmendje të posaçme këtë çështje me sensibilitet të lartë publik, duke inkurajuar një gjykim shtërues dhe transparent. Procesi i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian kërkon përafrim të standardeve me legjislacionin e BE-s të Bankës së Shqipërisë. Në këtë kuadër, Banka Qendrore në vend ka prezantuar projektin e binjakëzimit që do të mundësojë një model të përafërt me bankat qendrore të vendeve anëtare të BE-s. Banka e Shqipërisë ka nisur procesin e binjakëzimit të financuar nga Bashkimi Evropian në kuadër të përafrimit të Bankës Qendrore për të afruar rregullat dhe ligjet e këtij tregu me ato të Bashkimit Evropian. Programi i ri do të përfshijë 5 fusha kryesore, si mbikëqyrja bankare dhe stabiliteti financiar, politika monetare dhe statistikat, auditi i brendshëm si dhe sistemet e pagesave. Duke shpresuar që pranvera e vitit 2020 do të hap dritën jeshile të negociatave për Shqipërinë, do të siguroj pranishmit në këtë sallë që Banka e Shqipërisë mbetet një institucion plotësisht i angazhuar në përmbushjen e prioriteteve që rrjedhin nga procesi i integrimit evropian. Pjesë e aktivitetit ishte dhe ambasadori italian në Shqipëri Alberto Cutilio, i cili vlerësoi rolin e Bankës së Shqipërisë në ruajtjen e stabilitetit ekonomik në vend. Kjo bankë është nga institucionet më të forta me përgjegjësi shumë të mëdha sa i përket politikave monetare. Shqiptarët mund të jenë krenar për arritjet e kësaj banke ndër vite. Qëllimi i përbashkët është antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por siç e thash, kërkohen hapa konkret në të gjitha fushat. Programi i ndërtuar do të përfshijë 8 departamente të ndryshme të Bankës së Shqipërisë, ndërkohë që do të adresojë çështje të rëndësishme. Festivali për mbrojtjen e teatrit solli në skenë një mbrëmje me krijimtarinë e Mitrush Kutelit. Artistë dhe gazetar recituan para publikut copëza nga shkrimet, poezitë, kritikat aq të dashura për shumë kënd. Nuk harrojmë Mitrush Kutelin, u ngjit në skenën e teatrit kombëtar, në moderimin e Raimonda Shundit, artistët Edmond Budina, Justina Aliaj, Naun Shundi dhe gazetari Blendi Fevziu recituan para publikut copëza nga shkrimet, poezit, kritikat dhe përrallat aq të dashura për shumë kënd. Kam punuar pa interes vetjak, bile kundër interesit vetjak. Nuk kam ndjekur kurrë pasurimin tim, sepse ky pasurim mund të bëjë vetëm me 2 mjete, me vjedhje dhe me tradhti. Vetë timtar i Skënderbeut në kupën e qiellit arbër. Ai mshiron nerin dhe lavdin ton, vetdijen dhe qëndresën, trimërin dhe krenarin. E Skënderbeu është për ne shkëmbe mal, krua e liqen, lise lule e bar është Shqipëri. Blendi Fevziu e cilëson Mitrush Kutelin si një nga prozatorët më të mirë dhe veçon botimin për Lazgush për Adecin, që për gazetarin është një nga krijimtaritë më të larta. Ka luajtur një rol për gazetën Shqipëria e Re, që ishte e jashtëzakonshme në atë kohë si kryeredaktor, dhe ka luajtur pikërisht të momente një rol të dytë shumë të rëndësishëm
për Shqipërinë, botimin e librit të Lazgush Poradecit, librit parë. Jam i sigurt që Lazgush Poradeci nuk do të kishte botuar kur poezitë e tij në një vëllim, qofse Mitrush Kuteli nuk do t'i merrte, t'i grumbullonte, t'i publikonte, duke i lënë Shqipërisë trashëgim një nga perlat e poezisë, historisë poezisë shqipe. Një nga librat që gjykoj ende sot është nga më të pakonkurrueshmit në raport me krijtarinë poetike. Edmond Budina kthehet tek akuzat e bëra ndaj figurës së Kutelit për luftën kundër Bashkimit Sovjetik dhe lexon disa nga dëshmitë në librin Net Moldave. Përgjigjen e Kutelit e ka treguar Skënder Luarasi, i cili ndodhej në sallën e pedagogëve atje ku zhvillohej kjo, e institutit atë ditë, kur Kuteli hyri dhe u hodhi mbi tryezë, një tuf gazeta dhe revista ku disa nga pedagogët e pranishëm shfaqeshin në foto të veshur me këmisha të zeza e me simbolet të Mussolinit tek merrnin pjesë në manifestime fashiste. Ju nuk më doni se pas kam qenë në gardën e hekurt në Rumani, por ju nuk kini asgjë si këto për mua. Ju tha atyre Kuteli, ja që kini qenë ju, dhe këta ishin udhëheqësit e lidhjes së shkrimtarëve që u bën më pas edhe njerëz të fuqishëm. Nuk harrojmë Mitrush Kutelin, u realizua në kuadër të festivalit për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Në prag të festave të fundvitit, kompania Ysembeliu Group si çdo vit kujdeset që t'u rikthejë buzëqeshjen fëmijëve me aftësi ndryshe. Zëvendës presidenti Ysembeliu Group, Fatmir Ysembeliu, vizitoi qendrën rezidenciale të zhvillim të fëmijëve Pëllumbat në kryeqytet. Ai shpërndau për fëmijët kartolina e dhurata, duke sjellë gëzime ngrohtësi në strezën e tyre. Me afrimin e festave të fundvitit, kompania Ysembeliu Group si çdo vit kujdeset që t'u rikthejë buzëqeshjen fëmijëve me aftësi ndryshe. Duke vijuar traditën e përvitshme të bamirësisë, zëvendës presidenti Ysembeliu Group, Fatmir Ysembeliu, vizitoi qendrën rezidenciale të zhvillimit të fëmijëve Pëllumbat në kryeqytet. Ai shpërndau për fëmijët kartolina dhe dhurata, duke sjellë gëzim dhe ngrohtësi në strehëzën e tyre. Drejtoresha e qendrës Pëllumbat falenderoi kompaninë Ysembeliu Group dhe fondacionin FAB për ndihmën e vazhdueshme dhe për kujdesjen ndaj fëmijëve të qendrës rezidenciale Pëllumbat. Të falenderoj shumë, ju falenderoj të gjithëve ju. Është kënaqësi për ne. Është me të vërtetë shumë e bukur për vitin e tretë radhazi ju jeni këtu me ne. Dhe jo vetëm për festat e fundvitit, po jeni gjithmonë prezent. Ju falenderoj me gjithë shpirt, pasi këta fëmijë, sidomos për festa, kërkojnë më shumë dashuri, kërkojnë më shumë vëmendje. Dhe këtë gjithmonë ja mundsoni ju. Zëvendës presidenti Ysembeliu Group, Fatmir Ysembeliu, tregon se nëpërmjet akteve të bamirësisë dëshiron të përcjellë mesazhe sensibilizuese për të gjithë ata që kanë mundësi të ndihmojnë sadopak këta voglush. Kënaqësi që vim gjithmonë do të thënë tek në ambiente që ju na ofroni dhe të ja përgëzoja dhe ju se jeni gjithmonë do të thënë e hapur në çdo kohë, në çdo moment, jeni nga organizatat që është më të hapur e më mikpritëse që kemi vajtur. Të falenderoj. Kjo do të thotë që ju jeni treguar gjithmonë të mrekullueshëm me fëmijët tanë dhe ne për këtë ju kemi mirë pritur. Sepse mund të vish disa herë pasi kur ndjen atë ngrohtësi, pastaj vjen më shpesh. Po, jeni bërë të shtëpis tashmë të News24, gjithë fondacioni FAB, gjithë pa përjashtim. Tani po i shohim edhe që rriten vit pas viti. Po pra. Fëmijët me aftësi ndryshe dhuruan një atmosferë festive përmes këngëve dhe recitimeve. Baba qysh vitiri, o sa shumë të tua. Ana edhi vitiri, sa jam i gëzuar, po si unë është do fëmi, pestër ta festuar. Boras barit e përdej, fusha edhe male, vitiri në donagje, me këngë me vadhe. Fatmir Ysembeliu premtoi që do t'i përkrahë duke ofruar mundësi për të zhvilluar dëshirat e tyre. Fondacioni i FAB do të vijojë misionin e tij për të gjendur pranë fëmijëve që kanë nevojë, një shembull i shkëlqyer për shoqërinë tonë. Do të shkëputemi tani për publicitet.